Kam dëgjuar thotë se lihet hudhra përpara shtëpisë që të largohet mësyshi nga shtëpia. Po kur i bjerë mësyshi arës me hudhra për shembull, ose makinës maunës me hudhra, ose kur digjet shtëpia me gjithë hudhra, me gjithë ose mullari, ose ajo magazina që ka edhe hudhra brenda për shemb, si bëhet. Të gjitha këto janë besytni, dhe besytnit në islam janë të ndaluara, sepse bien ndesh me fjalën La ilaha illallah Muhammedun Rasulullah. Më thonë, kjo gjë është prej gjërave më të përhapura në trojet shqiptare, që hudhra e largon mësyshin. Si i tha Orbir, i tha kur psoj aksidenta i me maune, i thot i plaka, i shqyqysh shpëtoj, i shkreti, dhe po dilë dhe dolin rrugë kërësore, e si 50 metra lartë dhe risa dolin rrugë kërësore, ishe gjakos, ishe po keq. Të qpate, i tha, e plaka e shkreti, të qpate, i tha. Po që me bo, thot, aksident. Tha, po njëri ju, tha, e man i thel pudre me vete, i tha. A më në nëmë, tha, se ishte maunja me hudra. Të thot, i thel pudre është me vete.